kampioni shqiptar I boksit, Kristian Prenga, ka njoftuar nëpërmjet një instastory se ka qëllim të përfshihet në edicionin e tretë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ky vendim vjen pas një suksesi të freskët në fushën e boksit në Amerikë. Ndër arsyet e mundshme të përfshirjes së tij, Prenga ka për të ditur se ka lidhje romantike me një prej banorëve të shtëpisë. Rreth jetës së tij një kohë më parë, boksiri zyrtarizoi lidhjen e tij me Rike Rocin, e cila është konkurente në shtëpinë e famshme numër 3. Rike Roci kishte konfirmuar këtë lidhje me një postim në ditëlindjen e boksirit në Instastory. Në Instastoryn e tij, Kristian Prenga ka shprehur gëzimin për këtë lidhje dhe ka lëshuar komente pozitive për banorët e tjetër shtëpisë, duke vlerësuar se nuk ka konkurrent të fortë brenda, as në lojë, por as në rivalitetin e tij me Riken. Ka marrë shumë mesazhe pse nuk janë pjesë e këtij formati këtë vit. Mbasi kjo pyetje më bëhet edhe për një fakt që tashmë publiku e di. Por mendoj që akoma nuk ka asnjë konkurrent të fortë brenda. Nëse do jetë ndonjë konkurrent I fortë në vazhdim, do e mendoj ta hedhin çmimin e parë. KO, shkroi Kristian Prenga.